Gueni Show, Kosova Gaming TV, unë jam Shuki. Sot të nga të lujt GTA 5, që shenim të nështë do të ditë, në nga 8 majtë. Ka libi misioneve, këtu e nga me Trevor, në këtë katunin e vetë. Ajde, outside. E nga ty kalion misionet, e kini nështë do të ditë në 8 majtë, se t'ja për i përqenë, që se i përqenë like, që se... Alla ma shumë me bo video, share, comment, subscribe. Tjetër se në shakesh të dhëmë po 21.00 një epizode kini online gati çdo ditë me shokin tem Ranitin edhe para ditës tem e ke pi 10 vederin 5 vej para se me dalë kjo video është e bëjmë një video gati çdo ditë me dalë 3 video në ditë qëtu po vazhdojmë një loj. Edhe deshta me thëna me lyt Metal Gear Solid 500 Phantom Assassin. Shkruaj në koment kush i ka pa Metal Gear që është të ke emri. Ta është keni me posha ka vendohet. Ase ti krya e me aty që shiet se pak se mund tova mirë që stativin e vukëll. Trani granit i prezident, granit i prezident tha me body challenge me tram. Rani të këshyrim. Shka mui me bo. Por dhe nësë Trevor ishë se po të shojtë Ljupa. Aaaa, kësa e formës kila mi. Suka me krysë belaja malde. I just spoke to that maniac Trevor. He's coming. Get down to the meth lab to protect him. I hope he don't get through these idiots, but we know they're idiots. Come on, let's go see them Chinese fellas. Itachi pojene kutola me imal. Njerë pistel t'i heki. Shumë t'i t'i hek me një plumë. Drak. Edhe këto t'a heki. Edhe këto pe heki.
Gigabytes. A como? A como? Tu sais pas comment. First person, Talia. Să-i cumpăr tu first person. Să spămâi pe misiunea pe parc zor, să știi? Sorry, kids. Non, nu te sorti on est heureux. Bonjour. Je ne comprends pas. Votre ami se fait. Get your own fucking business. Mușpa că bra. A știu că alții cu ei. De nu-i ne hanea că alții. Tu poți obșe pe nea. Mr. Spot, I want to go. Smell that. Cold. Get on my call, yeah. Что за форт, я так так так. Here we go. Спанали от конта. Фулл бензин, паска. Știe, mă? Șoc! Păi, bine, cine a gândit, mă s-a rămâne, mă. Like, share, comment, subscribe, plecă. Mă s-a rămâne, mă, like, share, comment, subscribe, și mine video, nașem să șpeti. E gata, apet, nesă, doar atât mai, mă s-a rămâne, îmi pucă chinie. Peace.